Në këtë vjëm me informacionet të tjera, kreu i partiz demokratike Lurzim Basha në cilësin e reporterit të këshillit e Europës, to se ka prezentuar në organizatën e kombeve të bashkuara rezolutën që pritet të miratohet për konfiskimin e aseteve ruse dhe vendosjen e tyre në funksion të rindërtimit të Ukrajinës. Si pas Bashës pati një mbështetje unanime të përfajsuesve të vendeve aleate të Ukrajinës, daj rezolutës dhe faktis se Rusia duhet të paguaj për dëmet e shkaktuara atje.